Doktor Gjelpëra, pjesa e katërt. Çdo ditë i sillte doktor Gjelpërës pëlqime dhe zbavitje të reja. Njerëzit, mënyrat e tyre, zakonet dhe mendimet, trazyre çuditshme jetës së shpellave dhe e kohës së mesme, me ca gjurmë gjysmë të shuara të mbetura nga vjetërsia klasike dhe me një spërkatje të rrallë të qytetërisë së sotme, të gjitha këto e tërhiqnin mendjen e savanit ton dhe interesojin pa masë. I pëlqejnë të veçan pazari, kur shatarët nga fusha Tiranës dhe nga malet më të largme, burra, gra, djem dhe vajza, vijin për të shitur plaçkat e tyre, vejs, pula, pemurina, pëlhura prej mëndafshi dhe prej pambuku, të punuara në vegla shtëpiake dhe stofa të bardha që të shëndosha sa dhe të bukura. Veshja e Tiranës dhe e rrethëve ka një hije të veçantë. Jo vetëm se gjurdia dhe brekushet dhe opingat kanë një formë originale, por dhe se ngjyra e tyre e bardhë dhe e zezë është një bashkim plot me shije artistike. Kur njeriu që i mban është i paqëm nga fytyra dhe i ka të paqëm me rrobat, ahere duket tërë bukuria kësaj veshje kombëtare. Nga forma, veshja e Tiranës dhe e rrethëve sjell më njëherë një kujtim veshjen popullore të holandezëve, aq të dashur prej artistëve. Nga ngjyra, njeriu me letra i vjen në mend fjala e shkrimtarit anglis Oscar Wilde, i cili thosh se e zeza dhe e bardha, black and white, është më elegant i bashkim ngjyrash. Veshja e grave nuk është aq për të vënë re, sa aq e caktuar. Forman dyshon pas fshatit. Nuk është anemban një si veshja burrave. Doktor Gjelpëra vuri re një ditë dy vajza të bukura nga fshati Shenmëri, një 18 vjeç, me shola, lezhverdha, sy bardha, të shkafta në të ecur dhe me një dritë të kuptimi dhe hollësie në fytyrët e tyre të zbuluar, dy piktura të gjalla fare të ndryshme nga hijet e verdha dhe të lodhura të qytetit. Piktura shpresdhënëse për të pritme në racës. Ashtu, shkuan ditët e para në Tiranë dhe duke hyrë në marrëdhënie me popullin, doktor Gjelpëra nisi të kuptojë më mirë frymën e vendit. Zemër e tij nuk u ftoi nga mungesat dhe vogëlsitë që zbulonte në karakterin e këtij populli, po ca më tepër i rritej dëshira që të merrej me stërvitjen e tij, se shpirtet e forta ndizen nga pengimet që gjejnë përpara. Tani i mbetej një gjë: të blerë të një vendi për të goditur në shtëpi. Herë vetë, heri përcjellur prej një agjenti të kamorrës, shëtiste për dita udhët e Tiranës të vijosura me një pe uji që zbret nga malet, ose dilte në rrethet e gjelbra dhe të lulzuara të qytetit. Dy copra i kishin pëlqyer. Një tokë në udhë të Durrësit dhe një tjetër jashtë Tiranës në një bregore nga ana e shkallës së Tujanit. Të parin nga këto dhera zëtëronte një farë Muhidin Aga, të dytin një tregtar i cili përgjigjej emrit Zulfikar Agaj. Doktor Gjelpëra mori një pjekje me këta njerëz të mirë dhe shkoi bashkë me Ibel Kelbin të vizitoj. Qëlluan më parë në shtëpi të Muhidinit, e gjetë në Agan këm kryq me një qëlim elegant të persis, duke pirë një qybuk, një tri pëllëm të gjatë, që një njeri me mjekër krip piper, dhe me dy sy të vegjel, të zez dhe të ndezur. Veshja e tij ishte një trazim petkash kombëtare dhe fetare, brekushe dhe gjybe, opinga dhe një farë çallme dhe në mes një brez primëndafshi disa ngjyrash. Dukja Muhidin Agajt ishte një ashketiu të daldisur në mejtime të botës tjetër. U ngrit me një hoborsi të ftohtë që të presë mysafirët, të cilët ulën në një minder kundrejt tij. Fjalët e Muhidin Agajt qenë të pakta dhe me vend. Dinte qëllimin e vizitës, ish gati ta shes tokën për një çmim të arsyeshme, kish shpresë se të dy palët do të mbeteshin të kënaqura. La çibukun me njan, mori të spihun dhe nisi ta heqë duke mejtuar. Doktor Bey, thame në fund, kam gruan pak zaife. Keni mirësin të jepni ndonjë ilaç? Dale të shohim se çka më parë. Mund që s'ka nevoj për ilaçe, u përgjiq doktori. Gjylua, thiri Muhadini, dila ty prapaderës. Pejqe, këtu jam ag, u përgjiq një zë i holl gruaje. Tani,
që thoni, doktor Bey?" pyeti Agai. "Po unë se po është sëmurën," tha doktor Gjelpëra. "Po, s'mund ta shifni, doktor Bey, se na ndalon dini që të nxjerrim gratë." "Keni të drejtë, po unë s'jam shejtore, vlia. Më duket se i thoni që të kuptoj sëmundjen pa shikuar njërin e sëmur." "Po ja t'ju them unë se çka, kolohitet." "Dhe natën ndërsin?" pyeti doktori. Këtë rall u përgjigj Gjulnari prapaderës. "E vet, doktor Bey." Dhe ka ethe, "E vet, doktor Bey." Vazhdoj Gjulnari. Dhe pështyn gjak, "E vet, doktor Bey." Doktor Gjelpëra, pas këtyre pyetjeve, qëndroj dhumejtua pak. Muhidin Aga thame në fund, "Me duket se e dini sëmundjen që ka zonja. S'është nevojë t'ju kallëzoj emrin e sëmundjes, se shumica njerëzve strembën në kot nga emrat. Arrin t'ju thëmë se është një sëmundje e rëndë, por jo dhe për dëshpërim. Se njeriu ka në trup të ti një fuqi, është fuqia e Allahut," tha Muhidin Agaj, duke i prerë fjalën. "Hajt, hajt, fuqia e Allahut," shtoi Ibel Kelbi. "Njeriu," vazhdoi doktor Gjelpëra, "ka në trup të ti një fuqi të falur prej Allahut, e cila fuqi e bën shumë herë të mund e të zhduk sëmundje edhe më të liga se sëmundja me të cilën kemi të bëjmë këto. Po, me një shart, të japim trupit rastin që ta përdor fuqinë e tij." "Të falun prej Allahu, doktor Bey," bëri përsëri Muhidin Agaj. "S'thom jo," u përgjigj doktori. "Të falur prej Allahut, se juve që i thoni me aq siguri, do të jeni ndodhur kur Allahu ja bëri atë dhurat njeriut. Po le të mos harrojmë edhe një gjë. Muhidin Agaj, Allahu ja ka bërë njeriut edhe një tjetër dhurat, i ka falur mend. Tani mos e përbuzni këtë dhurat." "Përdorini mend që ju fali Allahu," vazhdoi doktor Gjelpëra. "Duhet të kuptoni, Muhidin Aga, që unë s'jam i Zotit të jap këshilla pa shikuar mirë njerin e sëmur, që të marrë vesh gjerë më çpikë ka arritur sëmundja. Miku ynë këtu, Ibel Kelbi, mund të pres jashtë. Mbetemi vetëm ne të dy, ju që jeni burri i zonjës së sëmur, edhe unë që jam mjek dhe që s'shoh përpara meje veç se një njeri të sëmurë, pa vënë re në është mashkull a femër. Ahiri i thoni zonjës të hy dhe të zhvishet." "Të zhvishet, me zalla," thiri Muhidin Agaj. "Qyqja," briti Gjulnari për para derës. Muhidin Agaj u hodh më këmbë dhe nxori kuburen. Doktori me agentin e kamorës u ngritnë dhe ata me njëherë. "Qafir, me dokundizën e namus," u lëriti Muhidin Agaj dhe zbrazi kuburen. Por doktor Gjelpëra u hodh më njanë dhe plumbi qëlloj një pasqyr dhe dërmoj 100 thërrime. Doktor Gjelpëra me shpejtim, po dhe me gjak ftohtësi, nxori një copë të trash magnezium dhe i vuri zjarrin, një flak dhe një dritë e bardhë e si për natyrshme, plasnë dhe umbuluan atë qast odën, por si 100 vetëtima të bashkuara. Muhidin Agaj ngriti të dy duart në shenjë lutje e Perëndis dhe ra në gjunjë duke thirrur: "E shehu la ilahe illallah, Muhammed e Resulullah." Gjulnari nisi vajtimet dhe doktor Gjelpëra mori Ibel Kelbin të hutuar dhe hoqi zvarë jashtë. Të gjithë këto ngjanë si në një ëndër, në më pak kohë që duhen që të kallëzohen. Kur doli në obor të shtëpisë së unjur dhe po largohej me shokun, doktor Gjelpëra shikoi në pengjeret. Muhidin Agaj ish edhe më gjunjë, por tani me duart të shtruara mbi gjunjët dhe duke unjur e ngritur trupin, me një të tundur djepi këndonte te vgjit surën e parë të Kurani Qerimit. Elhamdulillahi Rabbil Alamin, etjer, pa fjalë si mirënjohje që Perëndia e kishte shpëtuar nga rreziku. Doktori, me agentin e kamorës edhe të habitur, ecë në ca kohë pa folur. Doktor Gjelpëra ishi kënaqur me veten e tij. Kishte parashikuar ngjarje të këtilla dhe mbante kurdoherë në xhep disa ndihma të vogla të kimis për të trembur, për të vënë në gjumë, për të plagosur lejt dhe po të ish nevoj si vetë mbrojtje të jetës për të vrarë me shpejtimin e rufes. Ibn Kelbi më në fund mblodhi veten dhe mundi të flasë. "Zoti doktor,
Qenë kene njëri që diqëm, vallahi u tremba, jo prej revolës ati budals, po prej armës suaj të frikshme, thash se edhe për pak do të baheshim të gjithë të me hi, aman, qëfara la me gjaje paska qena jo. Një gjë e vogël, u përgjith doktori. Kam këtu gjëra më të çuditshme, mund, po të isha e marë dhe të dëshëroja, ta djek në një qas tër Tiranën, por zanati im është ruaj, ju të prish jetën e njëriut. Tani, miku im, Ibn Kelbi, toke në Muhidin Agajt nuk e duam. Të shkojmë të shohim Zulfikar Agan. Po, nuk më nap një leje, zoti doktor, të vetet i bëj raport zotnis Abdel Katli për sobën vaki. Nuk është nevoj, miku im, po edhe në qofë nevoj kini ko. A here, vemi të Zulfikar Agan, zoti doktor, ja të ke kemi për para shtëpin e ti. Dhe ca qaste më vonë, trokitne në derë të Zulfikar Agajt dhe hyti në shtëpi. Zulfikar Agaj, fytyrë rrumbullak, me mjekër të rojtur, me mustaqe majtat pjet, vetull trash, i veshur me gjurdi dhe me brekushe të bardha si dëbor, ungrit nga shiltja, ku rinte këmbë kryq, duke pirë nërgjilen dhe me një rëndësi fisnike, u dha mirë se ardhjen të dy vizitorve. U ulën të gjithë në një shilte të kësaj ode të zbrazur me mure të lyra me gëlqere, ku ishin varur dy reklama me bojra, njëra e qumshtit të kutis Nestle dhe tjatra e vajpeshkut Scott. Këto të dy reklama ishin zilia më hallës, veçan ajo e Scottit, ku madhësia e peshkut të ngarkuar në kurriz të peshkatarit mbushte me çudi shpirtet primitive të këtij populli. Një vajzë 10 vjeç me një tepsi me 3 kafe, Zulfikar Agaj mori një filxhan pas musafirve dhe nisi të heqë një herë nërgjilen, një herë kafen, duke shfaqur me ho-ho-ho kënaqësin e thellë të ti. Zulfikar Agan, tha Ibn Kelbi, e dini me se lenë që na pruri sot këtu? Zotni doktor dëshiron me ble ato 5 ditë arë që keni nga udha e shkallës tujanit. Agajt ju ngrys fytyra. Më vjen keq me ja prish qefin heqimit, por ajo tokë nuk është për të shitur, u përgjiq Agaj. Në thanë, si kur ishë për të shitur, tha doktor Gjelpëra. Aman Zulfikar Agan, pse e ktheve fjallën? Shtoj Ibn Kelbi. Nuk e shes, bëri Zulfikar Agaj. Po pse Zulfikar Agan, pyeti Ibn Kelbi. Nuk e shes jahu, po pse? Ja zdu, u përgjith për sëri me zjarë Agaj kokëngjeshur. Doktor ju bashkua me Ibn Kelbin që ta bindin Zulfikar Agan, po jipnin e mernin më kot. Zulfikar Agaj në mes dy gargalisjesh nërgjileje bërtiste. Zdu me shit jahu, nuk e shes. Ibn Kelbi me dinakrin e një ustaj që njihte gjithë kyqet, dyert dhe qipet e erta të këtij populli, afrohej duke shtënë ca pytje të holla që ta kapte, por Zulfikar Agaj e sëmbrapste me përgjigje të shkurtra dhe të thata, po si një mushk zanzare që si afrohet do të njeri të ngarkoj se me shkelmat e saj imban të gjithë të larguar. U lodhë në dhe hesht në pakës. Më pëlqen vendi, se është i shëndetshëm, tha doktor Gjelpëra, dhe do të isha gati të paguaj një çmim të mirë si kur të jepnit fund të shisnjit. Zulfikar Agaj i shtiri mjekut një sy gërmonjës. Në qoftë se më nepni 50.000 napoleona mund të shes, u përgjigj Zulfikar Agaj. Një qeshje e madhe e doktor Gjelpërës dhe Ibn Kelbit i priti këto fjalë të çuditshme. Skërkoni shumë, vetëm 10.000 napoleona dynimin, tha Ibn Kelbi, dhe shtoj duke ju kthyer doktor Gjelpërës. Urdhëroni të dalim, zotni doktor. Zulfikar Agan, sot pas ka pi hashish dhe zdi se ç'flet. Ashtë mjaft me zaman që policia e ka synin me Zulfikar Agan për disa tradhti që ka bo karshivatanit. Urdhëroni të dalim, zotni doktor, se unë kam pak punë në zyrën e policisë. Dalën i jahu, mos bani agjele, si kur u lutë Zulfikar Agaj. S'kemi nge për muhabet, zotni, bëri Ibn Kelbi, dhe tek po mateshin të ngriheshin, u dëgjua një zogruaje prapadere. Doktor Bey,
A doni me ditë pse nuk e shet tokën Zulfikaraga? Agaj ja preu fjallën. Po shoti Arife, shiko punën tane. Por gruaja, pa vënrej fjallët e Agajt, vazhdoj prapa derës. Doktor Bey, Zulfikaraga kujton se dhe ujti ka arë dhe thot se doni me e blej për sebeb arit. Doktor Gjulpëra qeshi. E vet ka arë, bëri Zulfikaragaj. Po të mos ketë arë, që shtrëngon me i blej? Mjeku qeshi për sëri. Zulfikarag, fa Ibn Kelbi. Unë kam pas ditë njeri me men të kuptu shëmet urt, po t'i qenë ke i marë, billahi i marë. Zulfikaraga mori zjarë. Që ka ngut zotnin e ti me ardë prej anës tjetër dynjarës me blej tokë në Tiranë, dhe pse nuk pëlqeu në i tokë tjetër veç tokës e Zulfikaragës. Heqimi ka në i gjumë ulltak në Avropë që toka e Zulfikaragës në Tiranë ka flori dhe ashtu ashtnis me mrejt mu me i thobë bukë, për nuk rehem kolaj. Doktor Gjulpëra që ishi për sëri dhe shkëmbeu ca fjalë me zëtë unjor me Ibn Kelbin. Zulfikaragë, tha agenti Kamorrës, zotni doktori ka një teklif me juve. Është hazër me vu imzan një kartë shkrume për një avokati ku ka mu zotu se në qoftë se gjindet arën tokë të bleme për jush, ka me ju akthy token me gjithë binat që të ketë goditon pa lyp në shpërblim. Foli gruaja e fshehun prapat berdes. Teklifi është i mirë Zulfikarag, mos ke frykë, po shita dhenë. Më pëlqen edhe mu kjo teklif Arifej, tha Zulfikaragaj dhe u dresua mjekut. Doktor Bey, për 200 Napoleona shestokën fekat merret vesh një shitur me shartë. Ja një kapar 50 Napoleonash, tha doktor Gjulpëra dhe nxori e anumëroi Zulfikaragajt. Ashtu, një pun e mërzitur dhe zgjatur tepër mori një fund të pëlqyer. Nesër, tha Zulfikaragaj, urdhëroni këtu. Unë kam me thirr avukatin për me marru punën. Ashtu caktuan kohën dhe doktori me agentin e Kamorrës u ngrit në të shkojnë. Ju kam shumë rigja, urdhëroni rrini dhe pak, tha Zulfikaragaj. Po bëhet kafja dhe sa të bëhet kafja, du me ju lyp një nderë. Urdhëroni, ju përgjigj doktor Gjulpëra dhe ullë për sëri. Kam gruan të sëmur heqimbej dhe du një ilaqë. Doktor Gjulpëra i preu fjallën me njëherë. Ajo gjë është e pa mundur. Jam mjek vetëm për burra, si jam mjek grash. A gjaj, po pse? Pyeti Zulfikaragaj. Se zotni doktori e di që burrat shqiptar janë erzli e s'dun me ndjerë gratë, tha Ibn Kelbi. Aferim heqimbej, bëri Zulfikaragaj. Kam nërmend me sjell një gru doktore nga Evropa, një doktoresh për të shikuar gratë, vazhdoj doktor Gjulpëra. A gjaj, paska dhe gra heqime në Evropë, bëri Zulfikaragaj. Ka shumë, dhe disa janë mjekesha të mira, u përgjëq doktor Gjulpëra. Jam i bindur se në një vend me namusi Shqipëria, e vetma udhë që të këqyren gratës mura, ashtu si që duhet, është të sjellim ca doktoresha. Arifeja, e fshehur prapaderës, nëzori përsëri zërin e holë të saj. Po neve grave të sëmura, si do të na bëhet halli doktor Bey? Na kemi me vdek gjersa të vinë doktoreshat. Doktor Gjulpëra u mejtua pak. Unë kam shpikur dhe një sistem të ri, tha. Në ca raste, mund të shikoj një njeri me anë të një veçili. Fjala vjen, në vend të zonjës këtu, mund të këqyr burrin e saj, të ndershmin Zulfikaragaj. Dhe, po të jetë nevoja, të japë në një ilaq, do t'ja japë Zulfikaragajt. Dhe jam i bindur se zonja do të shërohet. Dhe i tërhequr nga ironia e ti, doktor Gjulpëra zhvilloi me fjalë më të gjata sistemi në një mjekësie me anë zëvendësi. Kujtonte se dëgjojnë si të mirnin pjesë të tallja holl dhe e çmojim. Por çudia e tij që shumë e madhe, kur duke mbaruar, zbuloi që ata kishin marrë fjalët e tij për të vërteta dhe ishin që të tre plot entuziazëm. Vallahit, është një usull fort i bukur heqimbej, tha Zulfikaragaj. Aman, doktor Bey, këqyrni Zulfikaragen dhe shpëtomeni mu të mirën. Ju lut, zëri holl, jari fejs prapaderës.
Zotni doktor, bani himet dhe marujeni këtë punë, shtoja gjenti kamorës. Doktor Gjelpëra kishrë në një trap të ngrehur me duart e veta. Po të mohon të ndihme në ti, duke zbuluar ironin, mund që këto shpirte primitiv të merë një shakan si një sharje dhe ahire kush e di se që mund të ngjiste. Gana tjetër, që marëzime që diqme se të përpiqe të shëronte arifen duke i dhe një lartë Zulfikar Agaj. I vetmi shpëtim, ish në të të lënë të punën për mëtutje, në qoftë të se, mund t'i binte të këta njërës të mbarë, ta lejin provën për më vonë. Po presim pra, doktor Bej, qërtoj me butësi zëri hol pra paderës. Më falni që u bëra të prisni, tha doktor Gjelpëra. Ju lutëm zonjë, si endjeni veten dhe ku i keni të dhëmburat. E para punës me mundojnë dhëmbavat, me mundojnë shumë së me zëgjumi prej të dhimbunave. E para e punës, do më thënë, arifeja kish dhe të tjera hale veç dhëmbalve. Doktor Gjelpëra ungrit dhe hapi nofullat e Zulfikar Agajt. Pesë dhëmb ishin të prishur likësht dhe do të qe fitim për shëndetin e Agajt si kur të nxirreshin. Mirë po, doktor Gjelpëra, ndonë se din të gjdo gjë që mund të dihe për dhëmbalet, s'kisha s'pak stërvitje praktike në këtë degë. S'kam darat këtu, ta lëm punën për një herë tjetër, tha doktori. Qyqja, unë u fika, aman, doktor Bej, keni me ramet. Kemi na darë, Leila, shpiri darën doktor Bejt, thiri arifeja. Dhe para se të mbejt e ko për protestim, vajza e vogël, Leilaja, hyri me një darë të frikshme dhe ja dha doktor Gjelpërës. Kjo është darë për të shkullur gosht, protestoi mjeku me një tingull lutje në zërin e ti. Heqimbeu ka hak, bëri Zulfikar Agaj i verdhur. Ta lëm për një herë tjetër. Ke fryk, Zulfikar Ag, ja zëk të qoftë, tha arifeja. Bahutrim, Zulfikar Ag, ashtë se vapë se e ke gru, shtoi Ibn Kelbi. Aman, doktor Bej, mos e në gjë Zulfikar Agën, insistoi arifeja. Sillni një legen dhe një kup ujë të kripur, urdhëroi doktori. Sa çaste më vonë Leilaja i pruri. Ahere doktor Gjelpëra, i dërsitur nga kjo skenë e çuditshme, mori darën dhe i hapi nofullat e Zulfikar Agajt. Të tre dhëmbët e para duol në pamundim. I katërti kish rënjen aq të shëndosh sa u thye maja, por rënja s'lëviste. Zulfikar Agaj lëngonte. Gajret, Zulfikar Ag, bërtiste gruaja. Gajret se e ki gru. Dale të të mbaj unë gojen hapur, tha Ibn Kelbi, dhe ja hapi nofullat aq shumë sa dukej sikur do të shkallmoheshin. Duke përmbledhur tërë fuqin në dorë dhe në krah të tij, doktor Gjelpëra shkuli dhe këtë dhëmball xhanxare. Dhëmbi i pestë dhe i fundit doli pa mundim. Zulfikar Agaj bëri uf me det. Shplau gojen, kërkoi një kup ujë të ftohtë, piu, bëri përsëri uf me det dhe porositi thingjill për nargjilen. Doktor Gjelpëra ul në shilte dhe fshiu djersën e ballit. Leilaja pruri thëngjilin dhe të gargulisurit e nërgjilejs u dëgjuan përsëri. Si e ndjen veten ta sharife? Pyeti më në fund Zulfikar Agaj. Jam shumë mirë, s'kam të dhimë suna. Erdi përgjigja e papritur. Doktor Gjelpëra hapi sytë. A kish për para një ngjarje shërimi, nga besimi i fort në shërimin e pritur, apo mos kish të bëj me një grua të bezdisur nga kafshëri të një burri të ashpër, e cila kapi këtë qast për të nxjerrë natin e mundimeve që hiqte? Doktor Gjelpëra kish dëgjuar se gratë e Tiranës janë shakagjesha të mëdha, dhe ndonë se Zulfikar Agaj zdukej njëri i keq, zdukej as të dinte se dhe gruja ka të drejtën e saj. Kush i di tragjedite përditshme në jetë të një gruaje barbari? Tragjedia që të vogla për të huajin, sa s'duke në sy, po aq të mëdha për viktimën, sa qëllojnë si sëpata në zemër të saj dhe lën plak të përjetshme. Doktor Gjelpëra që i dallisur në mejtime, kur zëri i holli arifes u dëgjua përsëri prapa derës. Jam shumë mirë prej dhëmbave, doktor Bej. S'kam ma, kujtoj se s'kam e pas kur ma të dhimuna. Po kam një tjetër hall, më vëm kryt e shumë herë më merren mend.
A dilni me regull jashtë? Pyeti doktor Gjelbëra. Jo me regull, doktor Bey. Doktor Gjelbëra, ju kujtua se në një spiceria fër shtëpi se Zulfikar Agajt kish parë ca shishe hyni Adi Janos. Nxori një copë kartë, shkruajti ca fjalë dhe ju lut Zulfikar Agajt të dërgoj në vend. Lejlaja mori kartën dhe doli dhe pa shkuar shumë kohë u kthye me një shishe. Zulfikar Agajt, tha doktori, që të mos i dhëm më kryt zonjës dhe që të mos i merren më mend, do t'ju jap juve të pini gjysmën e këtij ilaçi. Zonj, vazhdoi doktori. Zulfikar Agajt, a e ka gjumin e lehtë? Ah, doktor Bey, u përgjiq Arifeja. Zulfikar Agajt qohet në mes të natës, më tund mu fakiren, më pret gjumin e amën, e më thot, Arife, ngrehu bam një kafe dhe ndis në argjilen, edhe unë s'kam që me ba, një gjoj urdhren dhe qohem me i shërby. Në mes të natës, thot zonj, pyeti doktor Gjelbëra. Po, në mes të natës, billahi, doktor Bey. Ha, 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 Zulfikar Agajt, bëri doktor Gjelbëra. Qenë ke dhe hujli? Unë ngrit kenin mes të natës, i prishkeni gjumin gruas, se dashkeni kafe dhe nërgjile, kur bota flë? Zulfikar Agajt, do të pini këtë shishe të tërë. Dhe doktor Gjelbëra, unë ngrit më kampë. Zulfikar Agajt u sferth. Nuk është shumë heqimbej? Në vend të doktor Gjelbërës, foli Ibn Kelbi. Ajo është puna zotni doktorit, i tha agenti i Kamorrës. Ti Zulfikar Agajt, si erzli që je, ke borç me shëru gruan, pije pra ilaçin, pa pyetur bashtan sa masuale. Zulfikar Agajt e mori ilaçin dhe nisi ta pi, por që në glong të parë, shëmtoj të rind dhe qëndroj duke thirur. Ashte i dhën fart, nuk pihet heqimbej. Jazëk, jazëk të qoftë Zulfikar Agajt, bëri Arifeja. Vallahi s'ka derman, kemi i pi Zulfikar Agajt, briti Ibn Kelbi me kuburën dorë. Zulfikar Agajt pshërëtiti dhe duke mbyllur syt e pi u shishen me zorë gjerë në fund. Aferim Zulfikar Agajt, tha Ibn Kelbi. E dia që Zulfikar Agajt shtrim, tha Arifeja. Sikur me një tingull përshqeshës në zë të saj, ju duk, doktor Gjelbërës. Doktor Bey, vazhdoj zërë i holë prapaderës, e një i veten shumë më mirë, nuk më dhe më krytë, nuk më merën mend. Dhe do të shërohen i fare në qoftë se Zulfikar Agajt bën peris një a dy ditë. 28 orë mos i jip një hiqë gjësendi veç ujë, porositi doktor Gjelbëra. Aman heqimbej, u lut Zulfikar Agajt. Mos ki lujt mend Zulfikar Agajt? Qëmtoj me dashuri Arifeja. Doktor Beu e di ma mirë punën e shnetit se sa ti. Edhe një mbret, edhe Selemboza, bile i dëgjon porosit e mjekut, vërtetoj Ibn Kelbi. Po nërgjile dhe kafe a munde me pi? Pyeti Zulfikar Agajt. Sa do që kafeja dhe nërgjilja, si janë të mira për shëndetin tuaj, ju jap leje të pini se jeni mësuar dhe zbëni do të pata, por duhet të pini me mas, të pini ju tërë ditën, Zulfikar Agajt, u përgjigj doktor Gjelbëra. Tani, shtoi mjeku, do t'ju lë me shëndet dhe mos harroni kur të mbaroni perizin, ta prishni perizin duke ngrën pak dhe gjërë të lejta, ju duke nisur me njëherë nga gjellet të rënda, dhe ju vezojnë, ju porosit që Zulfikar Agajt të mos i veni veshin në qovë se ngrijet në mes të natës dhe kërkon kafe dhe nërgjile. Doktori bërë jasak dëgjuat. Por, doktor Bey, do t'i nderoj gjithë porosit tuaja. Matej dhe Zulfikar Agajt diç të thosh kur u hodh në këmb dhe iku me vrap. Që bani vaki, qasht? Bërtista Arifeja prapaderës. Hiq gjë, mos keni frikë, ilaçi nisi të veproj, tha doktor Gjelbëra, rini me shëndet. Dhe i përcjellur me falënderimet Arifes, mjeku ynë doli bashkë me agentin e Kamorrës. Një ilaç i dhëmshëm, i panevojshëm, por njëherë vetëm nuk është lekësht për Zulfikar Agajt, me i tonte doktor Gjelbëra. Njëriu të qërova gojen dhe zorët, gruaja është e kënaqur,
Me gjithë këtë, e ngjara është e çuditshme. Është një faj kundër së vërtetës, ndonë se faj që sharak dhe i padëmshëm. Dhe tokë po rëkollejnë këto mendime në trut e ti, arrijin për para kafenej Sërzenit, Ibn Kelbi, mori leje dhe iku. Doktor Gjelpëra hyri në kafenej dhe ull në një tryez, dhe si ull u afruan doktoret Protagoras Dalla dhe Emrullahu. Ja dhe mjeku që ashtë armiki mjekësis, bëri me thartësi doktor Protagoras Lalla. Jo, ja ktheu doktor Gjelpëra, jo ashtu, po mjeku që është armiki mjekësis rreme. Cila është mjekësia rreme, cila mjekësia e vërtet, pyeti doktor Emrullahu. Mjekësia rreme, u përgjigj doktor Gjelpëra, është mjekësia statike, mjekësia që rri në vend, pa përparuar, që ushqehet me formula të vjetra, që është fanatike dhe dogmatike, po si një fe, që ndjer rregull absolute nga premise të pakontrolluara, që e merr mishin e gjallë të njerëzit si një shesh prej guri ku mund të derdhen për prodhim dhe pa mëshirë gjithë qelbësirat e të përmbledhura në spicerit. Ajo është mjekësia rreme. Mjekësia e vërtet është mjekësia që kalon udhët e vjetra, që kërkon udhë të reja për shërimin e njerëzit, jo në formula magjike, por në veprimin e forcave të natyrës si dielli, era, ujët, pemët, mi trupin e dobësuar. Fjalë të bukura, po të errta, tha doktor Protagoras Dalla. Zoti doktor, pyeti doktor Emrullahu, pse i këshilluat të shkëlqyret Salemboza të hedhi ilaçin që i kisha dhanun? Mos doni të thoni se hekuri nuk është i nevojshëm për gjakun? Doktor Gjelpëra u mejtua pak dhe qeshi. Doktor Habibullah Pashaj dhe Fakulteti Mjekësisë në Athinë ka një rëndësi të madhe, të paktën ashtu thoni ju zotrin, dhe unë ju besoj. Por mua nuk më intereson kush ka rëndësi dhe kush nuk ka rëndësi. Unë interesohem vetëm që problemet e shëndetit të shikuara prej pikpamjes së një mendje të çliruar nga dogmat shkollare. Ju thom tani pse i këshillova zotit Salemboza ta flakte ilaçin e doktor Emrullahut. Duhet të dini, dhe padyshim e dini, po shumë herë harroni, që njeriu dhe kafshët nuk mund të rrojnë duke ushqyer me lënd inorganike. Vetëm barrat, shelgjet, kanë fuqi të marrin ushqim nga lënd inorganike, nga lënd kimike. Pra, është një mirësi kur gjakut të një të sëmuri i mungon për shembull hekur, të kuptojmë se duke i dhënë të haj lënd inorganike si gosht ose tos hekuri në formë hapesh ose të trazuara me verë, ai hekur do të thëthihet nga gjaku i njeriut. Nuk është gjë që bëhet, po në qoftë sa i sëmur, ushqehet ca kohë me barra që kanë hekur, duke qenë se barrat janë lënd organike, mund të jemi të bindur se efekti me gjaku në njeriut do të jetë i domosdoshëm. Të dy mjekët qeshën me një të qeshur të thatë. Doktor Gjelpëra qeshte dhe ai, por përbrenda me ignorancën e këtyre palaçove. Daleni pakës, mu duk, sikur diçpash, hapeni pa gojen, i tha doktor Dallas. Ky e hapi gojen. Ha, çudit. Pa hapeni dhe ju, i tha doktor Emrullahut. E hapi dhe ky. Dhe ju gjithashtu. Pse? Ç'është? Çka zbuluat? Pyet në të dy mjekët. O, një gjë e tmerrshme, u përgjigj doktor Gjelpëra. Doktor Gjelpëra hoqi një kuti nga xhepi me ngadalë dhe ndezi një cigaretë. Të dy mjekët të paqet prisnin, por doktor Gjelpëra, që tingas, hapi një bisedë tjetër. Cristobal Colombi tha, duke zbuluar Amerikën, pruri shkatërimin e popujve që rronin atje, të paditur dhe të lumtur. Pëllëmb me pëllëmb të bardhët zaptuan dhenjë, njëri pas tjetrit indianët u zhdukën, po Amerika mori një shpërblim të frikshëm nga Europa. Amerika na dërgoi dy sëmundje të panjohura në botën e vjetër, frëngjysin, që e kanë shumica të bardhëve, dhe duhanin që e kemi të gjithë, se duhani është një sëmundje e vërtetë. Po, që sëmundje ëmbël dhe e pëlqyer? Shpirti i prehur është mirënjohës për këtë sëmundje dhe dërgon përpjet tymin e kaltër të cigaretës si një temjan dhe një lutje në qiell. Por bota e vjetër është fisnike, zotrinj, dhe s'mund të mos i dërgonte edhe ajo dy dhurata botës së re.
Kasniku, që kishë prur në Europë frëngjysin, me duhanin, u këthyë në Amerikë, imbushur me alkoholin dhe me gënjeshtrën. Dhe indianët, që zdijin, as të rojin, as të pijin, nëzun të bëhen gënjeshtar dhe pianik. Urdhëroni nga një cigare zotrin. Të dy mjekët e vjetër shikuan njëri tjetrin dhe ndesën nga një cigaret. Doktor Habibullah Pashaj pi shumë duhan, ndonë se është i mendje se duhani prish, tha doktor Emrullaho. Kjo është fjala më mirë që kini për doktor Habibullah Pashan, se provon që Pashaj të paktën është njëri, u përgjigj doktor Gjilpëra. A feder sinis doktor Habibullah Pashaj është njëri i madh, tha me njëherë të më vërojtur doktor Emrullaho. Një njëri i madh, njëri me meshhur po njëri. Homosum jam njëri, nuk është ashtu, o Protagora, bëri doktor Gjilpëra. Vevea fizika, tha doktor Protagora Stalla. Po, mos haroni, se elinishtja është me vjetër si latinishtja. Sëmbaj me ndëmirë se që thot o Hipokratis për duhanin, vazhdoj doktor Protagora Slalha. Duhet kënduar korespondenca Hipokratit me Inglizin Walter që pruri pari duhanin në Evropë, këshiloj doktor Gjilpëra. Nuk e kanë kënduar, tha doktor Dalla. Po, gjëja më interesante, shtoj doktor Gjilpëra, është korespondenca Herodotit me Lincolnin. Këtu u bë një lëvizje në kafenejnë Erzenit, u dëgjua një zhurmë dhe aty qast shkoj kaluar dhe i ka përdisur ministri Salemboza. Doktor Gjilpëra shikoj se Salemboza kruan të balin me gishtin dëftonjës së dorës së mëngjër dhe duke i daldisur në mendimet të thela. Zoti doktor, tha doktor Emrullahu, kur u qetësua rruga dhe kafeneja Erzenit u kthye në punët e saja, harruat të na kallëzoni çpat në gojët tona. S'harova as pak, u përgjegj doktor Gjilpëra, po thash se nuk do të interesoheni të mësoni. Ju lutem, të na thoni, tha doktor Protagora Stalla. Me gëzim, bëri doktor Gjilpëra, dhe që t'ju nxjerr me një herë nga meraku, do t'ju them se më dukeni që të dy skorbutik. Bah, bëri doktor Protagora Stalla. Jo, gjanëm, tha doktor Emrullahu. Ska bah, dhe ju keni skorbut që të dy, ndonëse në një formë të lejtë. Një filozof ka thënë se meraku është baba i diturisë. Është çudi si sjeni bërë ndonjëherë merak të kërkoni shkaket e njollave të gjelbra që keni në dhëmbët dhe në mishrat të ejtura që rrethojnë dhëmbët. E ngryna juaj është e lajthitur. Do të keni dëgjuar se njerëzit e detit kurin disa javë pa dalë në tokë edhe ushqehen me peshk të kripur me të ngrëna kutije sëmurën nga skorbuti, por me të dalë në stere dhe me të ngrën salata të njoma dhe pem shërohen. Në Filipinet, sa vjetë më parë, populatën e tërë të nisive e zuri sëmundja beriberi, që është një formë skorbutit. U bën kërkime dhe u zbulua se sëmundja doli pak kohë pasi Filipina si të nisnë të hanë oriz të zbardhur. Guverna Amerikane dha urdhër që të mos shitet me oriz i zbardhur, por oriz me gjithë cipën. Filipina si të përsazon të hanë përsëri oriz të pas zbardhur, beriberi u zhduk. S'kam këqyrur shumë njerëz në Shqipëri, po jam i bindur se do të ketë shumë skorbut kur shoh se pemë dhe sallata të njoma s'han fare, ose pak dhe rallë dhe veçan, kur shoh buke në bardh, pak runde që është një helmi vërtet. Duhet t'i këshillojmë guvernës pa dyshim të bëj jasëk mjellin e bardh, sitat dhe buken e bardh. Po pse? Pyet në të dy mjekët. Pse? Tha doktor Gjilpëra, me zemrim dhe ungrit e doli nga kafeneja pa shtuar as një fjalë. Të nesërmen, doktor Gjilpëra vajti bashkë me Ibn Kelbin në shtëpi të Zulfikar Agajt. Kur ka përcyen pragun e derës së jashtme dhe shkoi në obor, dëgjuan zërin Arifejs që thosh: "Leila, çil derën se po vjen doktori." Doktor Gjilpëra hudhi një sy përpjet dhe i pa vënë re, vuri re një grua të lulzuar nga shëndeti, me faqe të kuqe dhe me fytyrë të këndshme, e cila tregonte dy sër dhëmbësh të paqme duke qeshur nga ana e Lelas. A ju valli Sharifeja? Pa fjalë, ajo do ish. Gjithë dyshimet e doktor Gjilpërës u vërtetuan. Arifeja nuk qej sëmurë,
po duke hyrë në shpirtin e shakan së mikut, kish kapur rastin për të ngarë Zulfikar Agan dhe ndoshta për të ndjerë një shpërblim të vogël për mundimet e përditshme të saj. E gjora, doktor Gjelpëra merrte me mend jetën e saj, unjor e të errët, e pas tërvitur, pa fjalë do të ish, po ca njerës veçan gratë, lindin me një hollësi prej natyre që zë vendin e diturisë dhe e zë me shkëlqim. Arifeja mund të që, me forcën donë se në një mënyrë të pacaktuar, ndjenjë të nevojen e një jetet të ndryshme, një jetet të ndeshme të drejtet të pastër, po me mëtej për diel, mëtej për gaz, mëtej për shkëlqim e ndimesh me botën e jashtme, e mbyllur në mes katër muresh, por si një mërgesh në fund të një manastiri, jeta e saj e murë me vazhdon të pa ngjyre pa dritë, kur shpirti saj dëshiron të një tingëllim muzikash të pa dëgjuara, ishe dënuar të mos dëgjoj tjatër muzikë veç gargalisjes e nërgjiles. Dukeni shumë i mejtuar, Heqimbej, zëri i Zulfikar Agajt, e zgjon doktor Gjelpërën nga ndërrimi. Më falni, tha mjeku, o, si shkoni Zulfikar Aga? Mos pyesni, Heqimbej, u bana për inshan. Aman, çfar ilaçi është ai që më dhatë me pi? Kam dal jashtë pa pushim natë e ditë, u bana ma hy. Mos u bëni me rak, Zulfikar Aga. Ilaçi që ju dhash nuk është i dëmshëm. U ul më të gjithë. Arifeja foli prapa derës. Zulfikar Aga mendon vetëm për veten e ti, s'mendon hiç për të tjerë, doktor Bey. Jam shumë mirë se ilaçet që i dha Zulfikar Agës, edhe të shkullurin e dhëmve, më kanë liru vujudin prej të dhëmunave. E di zonjë, dhe jam i gëzuar, u përgjigj doktor Gjelpëra. Dhe ju vërtetoj se çdo herë që të sëmureni, jam gati të vi të jap ilaçet e duhura Zulfikar Agajt. Po, sa më rrallë, aq më mirë zonjë, se ka dhe Zulfikar Agaj shpirt dhe s'duam ta vrasim. Qyqja, jo me vra. Britja Rifeja, vetëm me i dhani lanqet idhëta të jem likshtu. Rofshit sa malet Heqimbej, tha Zulfikar Agaj. Kam shprej se ta shqigruja u ba ma mirë, s'ka me ken ma nevoja për i lache. Ke fryk, Zulfikar Ag? U përgjiq Arifeja. Ke fryk se mos të prishet rehati? Je gabu me Arifej, s'kam fryk as pak, po kam u, du me hangër, bëri Zulfikar Agaj. Këtu mori fjalen Ibn Kelbi. Madam, që zotni doktori porosit me ba peris, duket me pas sabër. Zulfikar Ag, se e ke gru dhe ashtë se vapë.